Si jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me çfarë thonë në faqet e tyre të para gazetat e përditshme. Gazeta Panorama sjell tituj të buxheti, kur nis shtesa e pensioneve dhe pagave për çdo kategori. Nga shtesa 2.5% për pensionistët, te rritja e madhe e pagave për mjekët, infermierët dhe mësuesit. Ja kur do t'i marrin parat qytetarët në buxhetin e ri. Shifrat për çdo kategori. Presidenti Thaçi jep dorëheqjen dhe arestohet në Hag. Ja për çfarë akuzohen krerët e UÇK-s. Në akuzë dhe Veseli, Krasniqi dhe Selimi. Çfarë thuhet në dosjen e prokurorisë? Nga burgosja e Nanës te gjyqet për Metën dhe Brokajn, Braho tregon prapaskenat, takimin e ilegalitet me Ruçin në Athinë. Avokati socialistëve rrëfen për akuzat politike gjatë viteve 1993-2013. Mbrojtja e parë me Fatmir Kumbaron. Ja kush po i sulmonte. Pandemia, shifra rekord të infektuarish. Mjeku tregon faturën, 25.000 lekë për analizat. Debati për buxhetin, Rama rikthen shëndetësinë falas si premtim për zgjedhjet. Partia Demokratike, tallje. Zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 5 shtete dhe gjyqet që do vendosin presidentin. Një vit pa ndim, kreu i opozitës Basha takon familjet e prekura nga tërmeti. Një opinion nga mentor Nazarko mban titullin Boshllëku institucional pas dorëheqjes së Thaçit. Nga Anastas Angjeli, vendet europiane riaktivizojnë litarët e shpëtimit të ekonomisë. Nga Nduet Dedaj, shteti nuk ka hyrë në galeritë e minierave, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, do heqim taksën e biznesit të vogël. Rama, fitojmë zgjedhjet. Buxheti në kuvend, Taulant Balla, 53 milion euro shtesë për reformën në drejtësi. Ahmetej, buxheti rimëkëmbjes, po i përgjigjemi krizës. Anila Denaj, vitin që vjen 5.5% të rritje ekonomike. Sherri në seancë, Ruçi përjashton 10 ditë Alimadhin. Thaçi dorëhiqet si presidenti i Kosovës dhe burgoset në Hag. Akuzë për krime lufte. Gjykata, vrasje civilësh gjatë luftës. Të paraburgosur dhe ish kryetari i kuvendit Kadri Veseli, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi. Basha në ishëm, askush nuk do mbetet pa shtëpi. Kemi 2 prioritete, shëndetin dhe ekonomin që shkatroi pandemia. Kryetari i Partisë Demokratike me të dëmtuarit nga tërmeti, qeveria po vjedh ndihmat. Infermier për Shqipërinë, zbardhen emrat e infermierëve që pritet të punësohen. Lista e re për 4 rajonet. Nga Fatos Çoçoli botohet opinioni ditës me titull Mësimet nga gara amerikane. Nga Veton Suroj, e drejta për të qenë njëkohësisht europian, shqiptar dhe musliman. Pandemia, rekord infektimesh nga koronavirusi, 421 të prekur të rinj në 24 orë. Dyshimi, atentati me 5 plumba te ura e Tapizës kishte si shënjestër Durim Bamin, hetimet. Intervista, ambasadori i Azerbajxhanit, Anar Hyseinov, konflikti me Armenin për rajonin e Nagorno-Karabakut. Raporti OSBE-s për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, procesi i drejtë dhe i pa manipuluar. Biden drejt fitores, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, kanabis në çdo lagje të Tiranës. Shpërndarja e lëndëve narkotike është kthyer në një fenomen të zakonshëm, ku grupe shpërndarëse të lëndëve narkotike veprojnë në hundën e policisë, e cila mbyll syt përpara detyrimit ligjor. Ja zonat dhe lagjet ku veprojnë trafikantët, dhe pse policia nuk ka arrestuar qoftë edhe një grosist të vetëm. Haga tharet viktimën, haron agresorin. Gjykata speciale Padin ndaj Thaçit dhe krerëve të UÇK-s, reagojnë kongresmeni Engel, Meta, Basha, Berisha. Rezoluta e Akademisë për Ramën, pse u mor nisma për të çuar në gjykatë ndërkombëtare çështjen e detit kur mungon objekti i mosmarrveshjes. Buxheti 2021 në kohën e Covid-19, asnjë ndihmë për mbylljen e dytë. Qeveria do ta kalojë pandeminë me lëmosha pa kompensime për qytetarët. Angelo Masafra, bëni diçka për Shqipërinë.
Presidenti Konferencës së Peshkvorë Shqiptare në 30 vjetorin e Meshës së parë dhe 4 vjetorin e lumturimit të 38 martirëve të Kishës Katolike, i bën thirrje politikës zyrtare të Tiranës të kujdesen më shumë për të varfrit. Mos shikoni të mirën personale apo të partisë, por të mirën e popullit. Një opinion nga Frank Shkreli mban titullin Anton Çeta, pajtimtari i trojeve shqiptare në 100 vjetorin e lindjes. Nga Mircea Perpelea, ambasadori i Rumanisë, reforma zgjedhore si kusht për integrimin. Monika Kryemadi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kemi gati një plan të qartë për qytetin dhe gjithë qarkun e Durrësit. Rindërtimi është gënjeshtra e radhës. Qeveria me projekte rindërtimi vetëm në 3D. Në 25 prill do t'i qjerim maskën e Edi Ramës. Shqipëria është e shqiptarëve. Ekonomi, kontrolli i lartë i shtetit, 78 milion euro tendera për 2 muaj, u kryen jashtë afatit dhe në shkelje të ligjit. Qeveria fsheh borxhin sepse zyrtarët nuk përfillin ligjin e buxhetit, por vendimin e partisë. Dosje dhe histori, Emin Musliu, 70 vjetori i veprës së parë energjetike të Selitës. Rizat Qelaj, sot Tropoja feston 76 vjetorin e brigadës së 25 sulmuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdon gara, Amerika ende pa president, ja zhvillimet. Në brëndësit gazetës Telegraf sot është suplementi Pena shqiptare. Nga ky suplement veçohen titujt Xhevair Spahiu, s'kan fytyrë dhe fjalë, vetëm skafandra dhe dhëmb. Letra e poetit Bilal Xhaferi dërguar Nën Terezës. Mejit Prençi, kundër konceptit kultura e krimit. Ilmi Qazimi, Karkalecët dhe Mushka. Gëzim Zilja, do duhet të presësh gjatë o mërgjimtar. Dritëra Golli, u afal njerëzve e gabimet. Luan Rama, një kohë pa kohë. Liliana Shkodrani, vetëm 5 minuta. Ali Bregu, gënjeshtra të vërteta. Robert Hargji, Dil Xhaxho e më jep mend. Sabrie Selimaj, për ty lulja ime që je larg. Mimoza Çobo, të shijojnë apologjeun e dashurisë. Poezi boton nga një numër i madh autorësh, emrat e të cilëve rreshtohen që në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Lëvizja Socialiste për Integrim. Qytetarët pa shtëpi pas tërmetit, qeveria mashtron. Kryeministri, kur bën në një shtëpi të re, e propagandon sikur qeveria po bën namin, ndërkohë që janë me qindra e qindra familje pa shtëpi dhe në mëshirë të fatit, në çadra apo me qera. Ndërkohë nuk dihet se ku shkuan qindra milion euro të akorduara nga Europa për tërmetin. Kosova në momente kritike. Drejtuesit e UÇK-s arrestohen nga gjykata speciale në Hag. Kreu i shtetit presidenti Meta. Lufta e UÇK-s e drejtë dhe heroike. Është koha për unitet kombëtar. Reagimet Edi Rama. Procesi absurd në Hag do të vullos përfundimisht pastërtinë e UÇK-s, Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Thirrja e drejtuesve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës në Hag, Recep Mejdani, nuk u prit as rezultati zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është një pamje konkrete e mini Schengenit special. Deputeti Lefter Maliqi, Meta në mbrojtje të kushtetutës, Venecia do t'i japë të drejtë 5 qershorit. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, Rama po u shërben interesave klanore dhe korruptive. Projektet, Kompania Integrated Energy BV SPV, kontribut me vlerë në zhvillim të kryeqytetit. Ish deputeti e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, Rama tallet me shqiptarët, premton një buxhet me mashtrime. Historiku, në këtë rubrik vazhdojnë të botohen shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Nga Ardian Klosi, botuar më 2 prill 1995, Amelio, ne jemi të gjithë shqiptar. Edi Rama, botuar më 26 mars 1995, intelektualët, maset e zeza të çdo pushteti. Anila Dena, i botuar më 31 mars 1995, prona shtetërore në hijen e kompromisit të ortakëve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, miratohet buxheti i ri, përfiton bujqësia, arsimi dhe shëndetësia. Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar me 87 vota pro buxhetin për vitin 2021. Cilët janë sektorët që përfitojnë më shumë dhe si do të ndikojë buxheti i ri në përballimin e pasojave të pandemisë.
si pritet të taksohet biznesi dhe lehtësirat fiskale që parashikohen. Akuzat në Hag, Thaçi jep dorëheqjen. Ushtria qëllimtare e Kosovës në betejën e pafajësisë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, menjëherë pasi u komunikua zyrtarisht akuza për krime lufte, dorëzoi postin. Nuk është lëmë të mirë, por mirupafshim. Çfarë fshihet pas akuzave në Hag dhe tentativa për të njollosur ish liderët e UÇK-s, reagojnë Rama, Basha dhe Meta. Zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Biden drejt shtëpisë së bardhë, Trump konteston rezultatin. Intervista Agim Nesho, Trump vuri në rrezik kufijtë e Kosovës, i rrezikshëm një mandat i dytë. Një analizë nga Leonard Veizi mban titullin Zoti e ruajt Amerikën. Një koment nga Stephen Oshvat, është Vjena qendër e xhihadistëve të Ballkanit? Në brëndësit gazetës Fjalës sot është suplementi Trend. Nga populli në elegancë radikale, sot infektimi shoqëror është në anë të kundërt. Si ta ndryshojmë energjinë negative, janë titujt që vinë në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, përse bëhen zgjedhjet e 2021-shit? Është një analizë me këtë titull nga Viktor Male që çel gazetën në numrin e sotëm. Një përgjigje për pyetjen kur do shpëtojmë nga të stërprovuarit dhe të shumë dështuarit e këtyre 3 dekadave. Pavarësisht propagandës, prallave dhe sofizmave mashtrues, shqiptarët do të shkojnë në këto votime për të zgjedhur midis një grupi individësh dhe partish politike të njohura dhe të provuara, për të zgjedhur midis zhgënjyesve të djeshëm dhe atyre të sotëm, midis korrupsionit të djeshëm dhe atij të sotëm. Prej musketierëve të lartë përmendur, nuk mund na shpëtojnë vetë musketierët. Nënvizohet në këtë artikull në faqen e parë të gazetës Dita. Thaçi jep dorëheqjen dhe ikën në Hag. Nuk duhet të gjykohem si president, gjyqi akuzat. Zgjedhjet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ende pa fitues, Biden në avantazh. Greva, naftëtarët, na kanë kërcënuar, nuk dalim pas zgjidhje. Pensioni, mungojnë dokumente, zgjidhja që propozohet për njohjen e viteve të punës në ish kooperativa, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, rjeti që financohet nga Soros dhe USAID i tregon prangat Metës, zbulon si i shpëtoi burgut pas fitores së Trump në 2016. Ambasada e Shtetit të Bashkuara të Amerikës e donte pas hekurave. Debate në parlament për burgosjen e Bashës dhe Berishës. Mazhoranca distancohet nga hetimi i tyre, ja kalon topin drejtësisë. Triumfon genocidi serb mbi Kosovën. Hakmeren me duart e Hagës për të futur në burg luftëtarët e lirisë. Hashim Thaçi largohet nga presidenca. Miratohet në parim buxheti i ri, rritje pagash për mjekët, mësuesit dhe policët e burgjeve. Ja si do të indeksohen pensionet. Vijon numërimi votave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Trump udhëheq në 4 shtete. Në Nevada dhe Georgia, betejë tepër e ashpër. Prokuroria dhe gjykatat në testin final për balë Sali Berishës. Sot seanca e radhës për Izet Axhin, luftë e fortë për dosjen Hajdari. Shtohen sinjalet e bashkëqeverisjes. Rama rrit dozën e apeleve ndaj Bashës. Mesazhe të koduara liderit të Partisë Demokratike të distancohet nga Meta dhe Berisha. Të shkarkuarit nga vetingu krijojnë shoqat dhe nisin luftën kundër reformës. Struktura e posaçme antikorrupsion u jep shuplakën e parë. Nuk ka hetime për Bekteshin. Raporti kontrollit të lartë të shtetit për buxhetin e 2019-s. Koncesionet, shqetësim kryesor. Spitali Amerikan u shpëton taksave për hemodializën. Qeveria rikthen amnistin fiskale, por Komisioni i Ekonomisë dhe Ruçi bllokojnë sërish miratimin, e shtyjnë për në dhjetor. Një koment nga Pandeli Bardhi mban titullin Devolli sipërm, trimëria, krenaria, bukuria dhe shëmtia. Nga Fatos Çoçoli, drejtësia e re. Nga Ylli Meçe, asnjë iluzion për Amerikën. Ajo do të ngelet përsëri një xhandar ndërkombëtar. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Titujt, a e ndaloi fitoria e Trumpit arrestimin e Ilir Metës në 2016-ën, pra pas skenat e ndikimit të zgjedhjeve amerikane në Shqipëri. Shqipëria u shpopullua gjatë qeverisjes Berisha-Meta, të dhënat që rrëzojnë kauzën e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe nxjerrin bllof presidentin. Presidencialet amerikane,
A me manipulojnë realisht procesin fletvotimet postare? Ish presidenti shkon në Hag. Çfarë pason tani dorëheqjen e Hashim Thachit? Intervista Zylfia dhe Aisha Haklej. Pse Berisha nxori në prit Hajdarin? Biseda e Azemit me Muharemin dhe paniku i Saliut. Dëshmia ish inxhinierit ushtarak, torturat njerëzore që kryen ndaj meje në selinën e nëndeshme të Burrelit. Nga Merobaze botohet artikulli problemet në zgjedhjet amerikane, si alibi për humsit në Shqipëri. Nga Ilir Babarama për trampistët e Tiranës dhe të djathët që lajnë pjata në Detroit. Nga Irena Beqiraj, si ka mundësi edhe në Amerikë. Nga Andi Bushati, Kosova nuk është më e mirë pa Hashim Thachin. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës i shqetësuar pse gjykatat nuk i bindën Trumpit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, aktakuza e Hagës, tërmeti politik në Prishtinë bashkon politikën shqiptare. Pas dorëheqjes së Hashim Thachit dhe ikjes së tij drejt Hagës me konfirmimin e aktakuzës për krime lufte, faktorët dhe politika shqiptare është bashkuar. Lufta e UÇK-s ishte e drejtë. Kosova ishte viktima, Serbia agresori. Vjosa Osmani merr kompetencat e presidentit me premtimin do të ruajmë stabilitetin institucional. Gara presidenciale, Amerika në pritje, zgjedhjet e 2020-s. Demokrati Joe Biden avancoi ndjeshëm të enjten në rrugëtimin e tij drejt numrit magjik 270. Ndërsa presidenti Donald Trump vijoi me akuzat e tij për mashtrime me votat dhe premtimin për të vijuar betejën ligjore, shkruan Arsen Hoxha nga Washingtoni. Një opinion nga Kim Mehmeti mban titullin Kosova duhet filloj ta jetojë ëndrrën e Astrid Deharit. Nga Islam Lauka, komenti kthimi i Rusisë në vendin e krimit. Nga Ardit Gjinali, pasqyra thyer që nuk i fshihesh dot. Dëmet e tërmetit, Basha në ishëm, pas 25 prillit do merrni atë që ju takon. Qeveria ardhshme do të siguroj banorëve të zonave të dëmtuara nga tërmeti banesat që u takojnë. Po bëhet një vit nga tërmeti dhe shumë familje jetojnë në mjerim dhe në çadra. Durrës, Kryemadhi, opozita plan strategjik për të ndryshuar realitetin. Durrësi ka nevojë për frymë të ndryshimit. Shqiptarët sot duan shpresë dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do rigjallëroj jetën e qytetarëve me planin e saj ekonomik për të ndryshuar realitetin në mbar Shqipërinë. E drejta e tubimit, standardet e dyfishta që fshihen pas luftës ndaj Covid-19. Ngërsh është cikli i karikaturave nga mjeshti Bujar Kapexhiu. Krijimtari rilindase është dicitura e karikaturës së radhës. Krimet e komunizmit nuk kanë parkur as i trimash, të gjithë vdiqën duke thirrur roft Krishti mbret. Shëndeti, lidhja gjenetike, këto janë 12 llojet e kancerit që trashëgohen, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, shkelet ligji i buxhetit. Si mashtroi qeveria për borxhin publik? Kontrolli i lartë i shtetit, qeveria fshehu deficitin buxhetor. 2 miliard lekë dëmi ekonomik për vitin 2019. Naftëtarët në ditën e 22 të ngujimit, kemi marrë mesazhe kërcënuese që të lëm grevën, nuk tërhiqemi. Veto e Hollandës, fletish ministre e integrimit Klajda Gjosha, nga 15 kushte, sot nuk është plotësuar asnjë. Veprimi vetëdijshëm për të bllokuar integrimin. Soreka kërkon konsensus. Gjosha, vlerat e Bashkimit Evropian kur i afron palët në dialog. Kjo nuk bëhet me deklarata, por me veprim konkret. Prishja e teatrit, Aleanca, do të çojmë në hetim ndërkombëtar ambasadorët, janë kthyer në sekser të Ramës. Goditet Kosova, ish krerët e ushtrisë qëllimtare të Kosovës shkojnë në Hag. Thaçi dorëhiqet si president, zëvendësohet nga Osmani. Një opinion nga Kasirot Islami mban titullin Çmenduria si model suksesi. Situata me Covid-19, rekord shifrash 421 të infektuar dhe 7 viktima në 24 orët e fundit. Kuvendi miraton projekt buxhetin për vitin 2021. Bashkë me Partinë Socialiste voton edhe opozita në thonjza. Shqiptarët sot duan shpresë. Kryemadhi, rindërtimi është gënjeshtra e radhës e qeverisë në dëm të qytetarëve.
Ujdia për Shqipërinë, takimi i vitit 1944, letra sekrete që qarkulloi mes Churchillit dhe Stalinit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, reprezalia e Hagës. Dorëheqja e presidentit të Kosovës pas konfirmimit të akuzave nga gjykata speciale me Selin në Hagë e ka çuar në 5 numrin e ish-drejtuesve të UÇK-s që janë marrë të pandehur për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte gjatë periudhës 1998-2000. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rritet e përsia e demokratit Biden. Biden mund të arrijë pragun e 270 votave në kolegjin zgjedhor nëse ruan e përsin në Arizona dhe Nevada. 2.6 ton kanabis në Malin e Zi. Kamioni u ngarkua në Lushnjë, kishte destinacion Gjermanin. Presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës Selami Xhepa, Universiteti i Kërkimit Shkencor, Zhvillimit Kulturor dhe Kujtesës Historike të vendit. Nga Sabino Kasese botohet editoriali Kushtetuta Amerikane, dobësia e një modeli. Nga Veton Suroi, Ummaja Islame, Amfilohia dhe mbrojtja e shtetit prej religionit. Recens Gjergj Sinani, libri Bota Shqiptare Branko Merxhanit i ndriçim Kullës, meriton një mirënjohje të madhe, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Tirana bingo me afrikanët, Halili premio pas Kuksit, Ganezët Danso, Sastraku dhe Giamfi kaluan klasën, Najdovski Xholiri i Egbos, fitoria në Korç, titullarët morën nga 400.000 lekë për kokë. Intervista, mposhti Covidin dhe realizoi ëndrrën. Uzuni, ju tregoj bisedën me Ronaldon. Dosje, Shqipëria e vitit 1961 dhe sporti dhe futbolli i saj, shkruan gazetari mirënjohur Besnik Dizdari. Mesfushori i Meri, Shkodra super, Vllaznia fiton në Korç. Analiza, katastrofë, zbardhen kritikat e Kuksi. Partizani në skaner, pse doli huq në start. Lojtarë që sillen si kampion dhe mungesë konkurrence, të kuqve u mungon për ulësia. Kategoria e parë, flamurtari, Idrizi, duam fitore në tavolinë. Lila leksion Milanit, djalli ëndron Ramosin, humbim pas 8 muajsh. Inter, dueli me Berat Gjimshitin, Lukaku tenton rikuperimin. Juventus, 6 dremitje dhe 6 vakte në ditë, ja sekreti Ronaldos. Barcelona, analiza taktike, Messi tani vetëm ecën në fush. Dortmund Bayern, bishat e golave, Leva dhe Haaland ndezin klasiken. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.